Ndërsa po mbushet një vit nga ngjarja 21 janarit ku humbën jetën 4 qytetarë Iglit Otuzani, avokati i popullit kërkon nga organi i akuzës vendosjen sa më shpejt të drejtësisë. Në emisionin intervista avokati i ri i popullit ka deklaruar se do takojë prokurorën e përgjithshme Ina Rama për çështjen e 21 janarit. Do jetë një nga pikat e agjendës takimit me prokurorën e përgjithshme që do të jetë këtë ditë për hetimin e 21 janarit. Për të parë se ku jemi me hetimin e 21 janarit. Okej. Ju keni në merak të veçantë institucion në lidhje me 21 janarin dhe me hetimet që u bën rreth ngjarjes deri tani apo përpara takimit do ashurohemi më mirë? Duhet dim një gjë që prokuroria është një organ i pavarur, por si avokat i popullit ne dëshirojmë që ky hetim të përfundojë sa më shpejt dhe njerëzit të gjejnë drejtësinë. Për herë të parë Otuzani u shpërgjigjur edhe zërave se zgjedhja e tij në këtë post erdhi për shkak të lobimit të një botuesi të njohur. Ndoshta mund të jetë vërtet që shekulli më kalon vazhdimisht, jo vetëm gjatë konkursit, por gjatë gjithë këtyre viteve, një vend të posaçëm si një nga analistët, një nga opinionistët e tij, nëse kjo konsiderohet një mbështetje, quhet një mbështetje atëherë. Otuzani ka sqaruar se do të qëndrojë vetëm një mandat në postin e avokatit të popullit, duke mos e mohuar përfshirjen e tij në politik pas 5 vitesh. Unë kam një profesion tjetër të dashur që është jeta akademike, më pëlqen, unë jam një kërkues shkencor gjithashtu, më pëlqen të kërkoj në biblioteka, të shkruaj gjithashtu. Megjithatë, shpejt që të them se ku do shkoj dhe si do shkoj, kështu që ndoshta është shpejt nxitohem. Por një gjë e di me siguri, që ky do të jetë mandati im i parë dhe i fundit si avokati i popullit. Në emisionin intervista, Otuzani ka sqaruar se do të punoj veçanërisht për problemet e varfërisë, dhunës në familje, çështjes së pronave. Problemet e ishte të përndjekurve, ndërkohë që tashmë ka filluar hetimin e çështjeve të para, një rasti vetvrasjeje dhe rasti i dhunës ushtruar nga policia në Shkodër.